Shikues të respektuar, në kuadër të emisionit Ritmi i ditës, kësaj radhe do të bëjmë fjalë për artin, respektivisht për pikturën. Këtu së bashku me ne është profesori Osman Qerimi, një piktor i cili gjithë jetën ja ka kushtuar artit. Fillimisht ka punuar si arsimtar në shkollën fillore Reç Rushit Zajazi, ndërsa më pas ka qenë i angazhuar edhe në shkollën e mesme atëherë në ato kohë Mirko Mideski të Kërçovës dhe më vonë në Drita në Kërçovë. Profesor, përshëndetje dhe mirë se erdhët në emisionin Ritmi i ditës. Mirë se na ardhët, shpreh kënaqësi të veçantë që gjendeni në mesin tonë. Keni një biografi të bujshme në fushën e artit, fillimisht sapo keni kryer shkollimin, jeni punësuar në shkollën Reç Rushit Zajazi, apo jo, nëse nuk gabon? Po, në fillimi im, në fillim të kam punuar disa vite në shkollën Reç Rushit Zajazi, pastaj fillum që të punuaj në shkollën e mesme të pavarur Drita, në Llapidol të Kërçovës, dhe pastaj ju inkorporuam në gjimnazin e Kërçovës Mirko Mileski, ku kam punuar disa vite, dhe pastaj kaluam në shkollën e mesme Drita. Nuk ka qenë lehtë puna me nxënës, sidomos në hapat e parë të mësimit në fushën e artit. Por me nxënës, në fillim, çdo fillim, në çdo punë, është pak i vështirë, por gradualisht ne arritëm atë që duheshim ta arrijmë me nxënësit. Kemi korë suksese të lakmueshme në këtë lami, ku me të vërtetë zbuluam shumë talente të artit prej shkollës fillore, aty ku i mbajmë mend ato hapat e para kur kanë filluar, edhe pastaj ato nxënës veç vazhduan edhe me të vërtetë në atë prirjen që ata e posedojnë në këtë lami. Kur keni filluar më saktësisht me krijimin artistik të pikturave? Por ne kemi filluar të krijojmë prej fëmijërie, do të them se mua më vërtetuan se kam prirje, ato edukator të quajtur arsimtar prej shkollës fillore. Dhe pastaj unë fillova të punoj vazhdimisht, edhe për mua arti edhe atë kohë edhe sot mund të thonë se ka qenë ushqim i shpirtit. Dhe me të vërtetë krijimi im ka qenë në atë nivel, por edhe atëherë thash, edhe sot them që një vepër artistike kur më dele bukur, mendoj se rritem me atë. Edhe atëherë si inspirimi atëherë për punë. Po inspirimi për punë, për atëherë më ka lindur, edhe sot e kësaj dite mendoj se është një gjë shumë permanente në këtë periudhë që edhe sot e kësaj dite mundohem të krijoj, por gëzimi gjithmonë është shumë më i madh kur vepra të del e mirë, edhe tash në këtë kohë edhe një herë. Përveç punës me nxënës, keni organizuar edhe ekspozita personale dhe keni marrë pjesë edhe në ekspozita kolektive, apo? Ne kemi marrë pjesë edhe në ekspozita personale, edhe kolektive edhe personale, ku kemi punuar edhe jashtë, edhe kolektive, edhe jashtë shtetit kemi pasur koloni, ku me vërtetë kemi marrë pjesë në disa koloni ndërkombëtare dhe shoqata mbarkombëtare të artistëve figurativ, duke përfshirë Maqedoninë, Kosovë, Shqipëri, në gjithë trojet ku jetojnë shqiptarët. Cilat nga ato ekspozita ju ka bërë më tepër përshtypje? Cila ju ka mbetur në kujtesë akoma edhe sot e kësaj dite? Më 92-shin ne kemi pasur një ekspozitë, 1992-shin, në Tiranë, ku ajo më ka lënë një përshtypje jashtëzakonisht të madhe. Ajo mbar kombëtare ka qenë. Mbar kombëtare, ku me të vërtetë merrnin pjesë shumë
piktor prej trevave shqiptare, edhe prej diasporës, ku me të vërtet disa vite shtu në radhë, ka qenë me të vërtet shumë bukur dhe organizimi në atë nivelin e duhur me rastin e ditës së flamurit, ne gjithmonë organizojmë dhe edhe sot kemi punojmë diçka në atë lami, në atë drejtim du të them, por shoh që atëherë ka qenë diçka e jashtëzakonshme, ishte pjesëmarrja masovike edhe kishte një harmoni jashtëzakonisht të veçantë. Mbaj mend si gazetar që edhe në ekspozitat tuaja personale të cilët i keni organizuar këtu në Kërçov. Por edhe në Kërçov kam pasur ekspozit personale, kam pasur edhe këtu në për disa qytete të Maqedonisë, të Fshirë, Kosovë, në Kërçov, posaçërisht, por edhe në Ohër, në Strug, kështu, në për Maqedoni kemi pasur raste, në Shkup kemi pasur në Prishtinë, kemi pasur kështu në radhë në disa vende në Republikën e Maqedonisë. Profesor, më intereson, kur e keni punuar pikturën e parë dhe prej ku e keni marrë frymëzimin për të realizuar atë pikturë? Ju kujtohet? Punimet e para, veç frymëzimet e mia kanë qenë në atë kohë, ku me të vërtet unë si adhuru, si i ri edhe tepër i adhurusi i kësaj lamie, ka qenë pra në shkollën fillore, kur kam filluar, kur me të vërtet e kujtoj atë kohë ku bëna disa punë, me të vërtet do të thonë do punë pejsazhi, do motive me të vërtet që ishën pak të asaj periudhe që i dedikoheshe asaj kohe, do më thonë, duke përfshirë ato një karotat e vjetra, ato gjërat e të kaluar ku sot ma nuk eksistojnë, ku sot e kësaj dite i kam në qendër të vëmendjes edhe veç jam duke ju futur të kaluarës. Vega bujqësore, arkitekturën e vjetë. Megjithatë, unë kam patur rastin të ndjek dhe të shoh, do më thonë, pikturat tuaja me motive historike dhe tradicionale, etnografike. Po sa qërish më vonë, lindi ideja që unë të përqëndërohem ma tepër në Ateni, në ata fytyrat ma eminente të popullit shqiptar, pra duke filluar të bëjt pikturën, portretin me Gjergj Kastrioti Skënderbeut, pra Ismail Qemalit, Isa Politinit, e shumë të tjerë që me të vërtet ishën tepër të interesit tërheqës për populatën. Edhe posaçërisht për mua, se çdo piktor krijon atë çka e don, domethënë, se arti është gjithmonë thonë ushqimi i shpirtit, se mua sikur gjërat arti është ushqimi i shpirtit për mua, dhe kur e bëj një vepër të tillë, mendoj se ushqehesh, domethënë shpirtisht. Dhe arti zbukuron, unë mund të them dhe shkenca leson jetën. Njerëzit, vetëm njerëzit e paditur nuk e vlerësojnë artin, nuk tonë vetëm artin figurativ, por edhe artit dramatik, skenik, kështu me radhë. Gjithashtu keni pasyruar edhe veshjen kombëtare të rrethit të Kërçovës. Mbaj mend një pikturë të atill që e keni prezentuar në ekspozitën tuaj personale, shumë vite më parë. Veshjet kombëtare posaçërisht i kam pas në qendër të vëmendjes dhe kam krijuar disa veprat me veshje tradicionale kombëtare të trevave kërçovare. Dhe edhe sot pra i ruaj dhe përgatitem për një ekspozitë të ardhmen me veshje tradicionale kërçovare. Jem objektiv, do të thonë, tash kam filluar në mënyrë objektive, mënyrë edhe subjektive, punoj ta mund të them se ma tepër realizmi më pëlqen, edhe ma shumë mirë me realizmin, a punoj edhe abstraksion. Abstrakt do të thotë kur nuk kuptohet një subjekt, do të thonë kur gjërat organike qëndrohen në geometrike ose forma të lloj-llojshme, ku me vërtet ato janë pak më
për popullatën tonë, shifet se është diçka për një është e kuptueshme, për një nuk e kupton as sa duhet, se ato janë jo objektive, jo ashtu si shifen, por si mas imagjinate, por në ato vepra mund të përfshihet ma shumë gjëra në mënyrë jo objektive kur paraqiten. Këtu në këtë pikturë kam paraqit një veshje tradicionale kërçovare, ja kam dedikuar nënës të dashur. Në këtë pikturë ja kam dedikuar prindit tim, babës, të njerit, ku me vërtet e kam trajtuar me një në ngjyra të pajit, në të përhur është e punuar, edhe e kam bë atë një që e kam pas për obligim bukur, po, edhe që e kam punu nga dalë, do shtë ka ndonjë ka ata gjëja që me vërtet ku mendu t'i ketë edhe ja kam trajtuar në nivelin e duhur që duhet të ketë një pikturë me format objektive, respektivisht ashtu si ma zhdu baba në kohën para ndërrimit të jetës tij. Shihet nana e babit, gjyshja në realitet. Gjyshja dhe këtë kam punuar në vitet është e ullur në një mur. Po, të ullur në një mur. Duke veshja tradicionale shumë e moqme. Tradicionale e moqme, pra ja kam punuar në vitet 89 diku. Edhe shifen edhe format, si forma objektive, të ullur në një mur, guri, janë dhe një pejsash që me vërtet më ka tërhik vëmendjen mbas se kam trajtuar në atë nivelin e duhur. Këtu shihet pra një autoportretim, ku e kam punuar dhe këtë para disa vitesh, dhe me thënë paraqitem vetë, në moshën më të re, po, në moshën më të re. Pra, punohet dikun nga vitet 80-82, diku 83. Këtu shifem dy mesat me një fjalë, dy mesat, ku me vërtet janë të punuar edhe këta në mënyrë shumë objektive, kam punu të para 1-2 vitesh, e kam arritur atë qëllimin e duhur, edhe jam shumë i kënaqur që më ka dalë, më dul shumë e mirë, edhe ato i kam pëlqyer në atë nivel që duhet. Në këtë vepër, veç si që theksuam edhe më përpara, shihet Gjergj Kastrioti Skënderbeu, pra ku me vërtet e kam punuar me një entuziazëm shumë të madh dhe e kam arritur atë qëllimin e duhur, ku me vërtet për shumë kritikëve të artit është vlerësuar në atë nivelin e duhur. Këtu ja kam dedikuar Bajram Curit në shpellë të Dragopisë, do të thonë janë disa motive ku me vërtet janë edhe këta me veshje tradicionale kombëtare shqiptare. Këtu shihet Kalosh Dan Zajazi, Lacami dhe Kalosh Dan Zajazi, ku janë të trajtuar në atë nivelin që duhet ta ketë një pikturë reale, objektive. Janë të punuara në vitet 87-88 diku. Këtu shihet pra një pejsash ku e kam paraqitur edhe këtë në mënyrë objektive, pa respektivisht ashtu siç duken gjërat në natyrë. Natyra që është një fushë e gjerë e hulumtimeve shkencore. Artisti mundohet ta mbizotrojnë, por ajo është gjithmonë më e fuqishme se njeriu. Këtu paraqitet një vatër e vjetër, ku me vërtet është një mallnim që ne dikur jemi rritur dhe kemi shiju këto vatrat e vjetra. Është paraqit me dijet, shifet që se mjetet të vjetra kujtinare, po, mjetet të vjetra kujtinare. Profesor, unë e di që ju artin e keni në shpirt dhe vazhdoni edhe më tej të punoni me tjetin për kushtim. Po, artin e kam në shpirt edhe gjithmonë jam ai i cili mundohem të krijoj, nuk mund të them se sa krijoj atë shumë, por deri diku angazhohem dhe punoj dhe tham që dhe përpara vepra kur më dele mirë rritem edhe me atë. Edhe tash sidomos në këtë kohë edhe shumë më tepër
rritem kur më del një vepër aq më e bukur dhe më kvalitative. Cilat projekte keni në plan të i realizoni gjatë periudhës që vjen? Po unë mendoj që të përfshi një biografi time të gjerë, duke pre kur kam filluar të punoj, të krijoj edhe të vite deri në këtë kohë, në këtë moshë që jem tash. Me të thonë t'i përfshi ato një... Aty do të përfshihet biografia juaj dhe pikturat e realizuara. Po, biografia ime edhe pikturat e mia desha t'i përfshi edhe të bëj një promovim të një libri me veprat e mia dhe biografia ime edhe pjesëmarrja ime në për ekspozita dhe kolektive ndërkombëtare aq më radhë. Profesor, unë ju uroj suksese dhe ju dëshiroj shëndet dhe gjithë mirat. Faleminderit për respektin dhe gjitha të mirat që ju më thatë një mundësi që unë të prezentoj një punë, një gjë të martime kështu në krimtarin tim artistik. Suksese. Faleminderit.